Shumë gra dhunohen nga bashkëshortet e tyre të alkoolizuar. Kjo është shumë shqetësuese për kishën katolike. Kështu deklaroi arshipeshbi metropolitan i diocezës Shkodër-Pult, Monsignor Angelo Masafra, i cili shprej shqetësimin e tij për rritjen e përditshme të dhunës në familje. Ky mesazh erdhi gjatë meshës për festën e Shenrrokut në kishën e Shirokës. Dehet, është ai rrahja në degrad. Është një prej problemeve që kemi. Sa herë vin gratë tek unë, kemi probleme të mëdha, probleme më të mëdha se burrat, për ashtu të ndryshme për se veset janë kështu. O për mërzitjen, pin, është ajë kur pijet humbet mendjen, humbet e trurje, e nuk këti qëfarë bëhet. U shqësoj rashti nga fjale Zotit, që ishëm pashë ato Zotit, ishë mos e dehuni me verë, por mbushim e shpiti shenjt, që se kër njëri u humbë mendjen, nuk këti qëfarë bëhen. Atere, dhe të këndoni me gëzim, dhe vetëroni Zotit në zemërën tuaj. Monsignor Masafra ka dhe një mesazh tjetër për besimtarët e krishterë. E Shirokën e thotë, është mundur të jetoj më në pashe, është mundur të jemi më të luntur edhe në përbjet sakrificeve, vetëm nëse jemi me Zotin e di të shfëzoj bukën që ati na jepë si ushim që është trupi i birës e vetë. Shpesher në fjalimit e ti, Monsignor Masafra ka dënuar fenomenet që po ndikojnë negativisht në shoqërinë tonë, si që është kriminaliteti, largimi njerëzve nga feja, gjendja ekonomike të varfërve dhe të sëmurëve, apo dhe së fundmi dhuna në familje.